Kishin mundësi ta merrnin vesh, merrnin masat, të organizoheshin. Njoftimi është 3 javë para. Pastaj e kemi shtypur prapë me 10 ditë të tjera, në mënyrë që nxënësit të vinë, studentët të vinë dhe të aplikojnë. E kemi jemi munduar që aplikimin më e bën në mënyrë sa më thjesht, qoftë nëpërmjet një numri telefoni, qoftë nëpërmjet një emaili etj etj. Dhe sa i përket pagesës, shuma ka qenë një shumë simbolike që është po e nevojshme apo e arsyeshme për me vënë sigurt themeli për ndërtimin e një akademie teatrale. Dhe studenta, qoftë artistat e teatrit, të operës dhe baletit, kanë pas 1% zbritje. Studentët kanë pas 20% zbritje. Nuk besoj se ka studenta po të ri që nuk ka një telefon. Një telefon që e përdor çdo ditë. Atëherë si e shpjegon? Pse nuk kanë ardhur studentët? Domethënë kjo ka qenë ndoshta një justifikim që fshihet. Nuk është mirë pritur. Si e shpjegoni ju? Pse nuk është mirë pritur akademia teatrale? 12 pjesëmarrës kanë qenë gjithsej në akademi dhe gjitha këto sepse të rinjtë kenar nga Italia, nga Zvicra, nga Kosova, theksoj që pedagog kenar dhe nga PEA, vetëm për me qenë dëgjus. Okej, po në Shqipëri pse nuk është mirë pritur akademia? Pse s'keni kontaktu me akademin? Një telefon me, telefonin ti beke, e ka dha Abigail e ke dhe ti. Profesor, a mundem vetëm të ndërhyrë për një gjithë vogël? Pa tjetër, se duat të ndërhyrë edhe...